them shpesh se kam pas edhe eksperiencën personale që më ka lidh në kur kam qenë i vogël vuaja nga kjo azma alergjike dhe më çonte IMM në spital dhe mbaj mend sa nga ato figurat mitologjike që ishin atje nga profesorët e vjetë Skënder Dauti e se që ishin sa të tjerë profesor Selenica unë i vogël po edhe nga që digjoja nga IMM ishin monumente dhe ata ishin themelusit pastaj u krijua një grup po themi ku ka qenë ti e të tjerë që ishte, ishin si thuash nxënësit por që në kushte të të mërshme të 90, të viteve 90, unë kam pas një eksperiencë spital për ato që më dohën në 7-ën që kur hyra atje ishte një kam qenë atje unë. Ishte një pu qa ishte ajo, e syshe spital, ishte një burg i braktisur. Dhe pastaj pak nga pak si filluan të ndryshojnë gjërat, kur erdhe bëre operacionin, nga vipamja e infrastrukturës e gjithës. Ka ndryshuar çdo gjë. Jo, në raport me atë të përditshme të më dhe në Spanjë, çfarë diferenca shikon akoma? Nuk ka diferencë esenciale, ka diferencë në gjërat vogla, po esenciale nuk ka një diferencë. Dhe më thonë që unë operova ditën e hënë, ditën e ishte operacion i zakonishtë? Po, një operacion komplikuar. Sa zgjati? Por ajo operacion zgjatë një 2 orë gjysmë, pa anestezinë pa këto gjëra, po intervencioni kirurgjikal. Do të thonë nga hyrja në sallë deri në dalje rreth 4 orë. Po. Ajo operacion ishte i till, domethënë që u bën në njëjtë kushte që mund të bëhesh në Spanjë, në Austri, në Gjermani dhe të gjitha. Ishte ndoshta do të ishte dëshira e mjekëve që ta bënin këtë operacion që përpara nuk kishim marrë përsipër, po ne vetë ndërtuam një strategji. Po dhe dëshira dhe ngurimi se ishte operacion i komplikuar. Shumë ngatruar. I komplikuar biles në atë, unë do të thosha që ka shumë pak raste në literaturë të operohet ajo patologji në atë moshë. Ato patologjitë operohen në moshën 1 mujore, 2 mujore, në moshën 29 vjeçare, po thua se nuk i prek njerëj me dorë. Edhe neve bëm atë gjë, po kushtet teknike ishin plotësisht të mira. A ka vend për përmirësim? Po. A ka vend për përmirësim? Po. Për teknologji? Po. Po ndërkohë, duke qenë se tashi je edhe mjek, ke edhe gjithë këtë po themi bar të madhe të karrierës edhe vlerësimeve që nuk ta lejojnë që të bësh diplomatin, pra troç. Çfarë do t'i thoshe të gjithë atyre shqiptarëve në Shqipëri apo jashtë Shqipërisë që vazhdojnë e perceptojnë shërbimin publik shëndetësor, që vazhdojnë e perceptojnë spitalet si një vend që o do shkosh atje edhe do japësh lek o të lënë të vdesësh. Çfarë do t'i thoshe nga brenda, sepse edhe ndërkohë ke ndjekur, ke hyrë pasere, ke bër leksione, tani ke vendosur dhe të vishë pasere për të bërë operacion. Çfarë do t'i thoshe një shqiptari që thotë jo, më nuk shkohet atje, më mirë shtetit, jo po më mirë privat e tjere tjere, se ti e një dhe sistemi privat shqiptar. Unë do thosha që duhet shkojnë me besim, sepse aty ka mjek të mirë, ka mjek të zgjuar, ka mjek të shkatët, ka mjek me një uri, ka mjek që nuk të kërkojnë, që të paguash për të bërë operacionë kirurgjikale ose trajtime, dhe kjo është një diçka e shë vërtet, që ka fenomenet të tila ka. Këto nuk mohojnë, unë flasë